Përshëndetje të nderuar shikues, jemi takuar në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Asnjë subjekt nuk mund të veprojë të ofrojë shërbime si operatori turizmi detar ose të përdorë emërtimin operatori turizmi detar nëse nuk është pajisur me certifikatën e operatorit turistik detar. Këtë pohim ka bën ministrja e turizmit Mirela Kumbaro teksa ka ftuar këta të fundit për të bërë aplikimet e nevojshme. Gjirokastra këtë diel u kthye në kryeqendrën e kulturës italiane, jo vetëm diplomati italian, por edhe figura të artit dhe kulturës shqiptare, që rritjen e tyre profesionale i a dedikojnë shtetit italian, vlerësuan bashkëpunimin dy palësh që Gjirokastra ka me këtë vend. Dita botërore e mjedisit përkujtohet në 5 qershor të çdo viti për të kujtuar njerëzve rëndësinë e natyrës për të rritur ndërgjegjësimin e tyre, si dhe për të ruajtur mjedisin për një të ardhme më të mirë. Iniciativa për krimin e ndërmarrjeve sociale në Dropull duket se po rezulton e suksesshme në kuadrin e projektit social EU zhvilluar në Derrician të Dropullit, një aktivitet me temë Zbulo Dropullin, ku gratë e zonës tregtuan prodhimet e tyre tek vizitorët e shumë të ardhur nga Greqia. Ju njohim tani më gjerësisht, asnjë subjekt nuk mund të veprojë të ofrojë shërbime si operatori turizmi detar ose të përdorë emërtimin operatori turizmi detar nëse nuk është pajisur me certifikatën e operatori turistik detar. Këtë pohim ka bërë ministra e turizmit Mirela Kumbaro teksa ka ftuar këta të fundit për të bërë aplikimet e nevojshme. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro ka bërë të ditur nisjen e hyrjes në fuqi të një vendimi të Këshillit të Ministrave që bën të detyrueshëm organizimin e stacioneve të ankorimit dhe të bregëzimit, të cilat janë stacione njësoj si stacionet e plazhit në Rër. Kumbaro tha se operatorët turistik detar, të cilët ushtrojnë një aktivitet ekonomik, duhet të pajisen me certifikatën e operatorit turistik detar. Ka hyrë në fuqi një vendimi i Këshillit të Ministrave që bën të detyrueshëm organizimin e stacioneve të ankorimit dhe të bregëzimit, të cilat janë stacione njësoj si stacionet e plazhit, po themi në Rër, janë stacione për të grumbulluar dhe për të parkuar të tilla mjete me kritere shumë të forta kontroli. Ne kemi bërë thirrje në mënyrë të vazhdueshme që operatorët turistik detar, të cilët ushtrojnë një aktivitet ekonomik të tillë, të paraqiten dhe vetëm brenda këtyre kushteve mund të lidhen kontrata për parkimin e tyre. Gjithashtu, kemi bërë të zbatushëm kriteret për atë që quhet certifikatë operatori turistik detar. Pra, jo kushdo mundet tashmë të ushtroj një aktivitet të tillë ekonomik. Në kohën që flasim, mbi 56 operator janë certifikuar brenda harkut të një viti, të cilët janë të kontrollueshëm dhe askush tjetër përveç këtyre operatorëve të certifikuar nuk e ka të drejtën. Masat, gjobat do të jenë shumë të rrepta për ata që ushtrojnë një aktivitet të tillë jashtë kritereve të përcaktuara. Ka filluar që në vitin e kaluar, pra që në shtatorin e kaluar, kontrolli për të gjithë këta operatorë. Edhe në kohën që flasim, kontrollet janë shumë të rrepta për të parandaluar, por edhe për të pasur një njohje sa më të mirë të bregdetit lidhur me operatorët që ushtrojnë këtë funksion. Aplikimet janë hapur për të gjitha subjektet që ofrojnë aktivitetin lundrimi për qëllime turistike dhe argëtimi, që nga skafet, motorat e ujit, kinë ujë dhe çdo lloj veprimtarie të ngjashme. Gjirokastra këtë të diel u kthye në kryeqendrën e kulturës italiane, jo vetëm diplomatët italian, por edhe figura të artit dhe kulturës shqiptare që rritjen e tyre profesionale i a dedikojnë në shtetit italian, vlerësuan në bashkëpunimin dy palësh që Gjirokastra ka me këtë vend. Javët ndërkombëtare të kulturës nismet nërbar nga qeveria shqiptare po krijojnë çdo vit hapësira të reja e njohje e komunikimi me vendet e me kulturat e tjera. Këtë të diel, Gjirokastra u kthye në kryeqendrën e kulturës italiane, duke mirëpritur jo vetëm diplomatët italian, por edhe figurat e artit dhe kulturës shqiptare që ngritjen e tyre profesionale ja dedikojnë shtetit italian. Për më shumë se 3 orë, publiku gjirokastrit dhe trupa diplomatike italiane në vendin ton ndoqën aktivitetet e organizuara nga konsullata e nderit në Gjirokastër në partneritet me Bashkinë dhe Universitetin e Qerem Çabej. Këto aktivitete për njohjen e kulturës italiane sipas konsules së përgjithshme italiane në Vlorë, Iva Palmieri, ndikojnë në forcimin e bashkëpunimit dy palësh që Shqipëria dhe Italia kanë në gjithë këto vite.
Siamo qui a dar Girocastra. Girocastra është një qytet i rëndësishëm për Italinë dhe për promovimin e gjuhës dhe kulturës italiane. Dhe për vitin e tretë në vazhdim jemi këtu për festën kombëtare të Italisë, por edhe për javën e kulturës italiane në Shqipëri. Dëshimtarët më të mirë të lidhjeve midis Italisë edhe Girocastrës dhe Shqipërisë. Della cultura internazionale. Kryetari i Bashkisë Gjirokastrës Flamur Golemi tha se ndaj shtetit italian jemi falendërues, jo vetëm për këto organizime, por edhe për projektet financuese që kanë realizuar në gjithë këto vite në qytetin e Gurt. Ashtu si kundër edhe raportet midis shqiptarëve italianëve dhe dy popujve miq dhe teatër, e questo teatro edhe kjo po themi, është pikërisht në sajt bashkëpunimit midis Italisë, midis qeverisë italiane, midis ambasadës dhe konsulatës italiane në Shqipëri dhe Bashkisë Gjirokastër. Unë përfitoj nga rasti për të falendëruar personalisht konsulen. Ka dhënë një hof, i ka dhënë një qasje tjetër, bashkëpunimit real, të vërtet jo thjesht protokollar, midis Italisë, edhe po them rast konkret Bashkisë Gjirokastër. Gjatë këtij aktiviteti i pjesëmarrësit kanë vlerësuar bashkëpunimin me shtetin italian edhe në fushën akademike dhe ekonomike të Gjirokastrës. Edhe Gjirokastra po kthehet në një nga qendrat kryesore të aktiviteteve të Italisë në Shqipëri dhe do thoja që përveç Tiranës, Vlorës që kanë qenë tradicionalisht qytete që janë organizuar shumë aktivitete dhe Gjirokastra prej 3 vitesh është një nga qendrat kryesore të Shqipërisë ku organizohen aktivitete cilësore me artistë italian dhe italo-shqiptar, por jo vetëm kaq, në të ardhmen Gjirokastra do jetë pjesë e aktiviteteve janë bërë me javën e gjuhës italiane dhe të kuzhinës së Italisë. Projekte të përbashkëta me universitetet italiane. Ne çosh në kryesorje. E la cosa più importante. Së fundmi kemi aplikuar programe të përbashkëta të nivelit bachelore master. Muzika e tij plot kontraste përcjell emocione të veçanta tek njeriu që kërkon të gjitha ngjyrat e një muzike bashkohore. Çdo vend që virtuozi shqiptar i muzikës Oleng Cezari ka prekur lë një shenjë të thellë në shpirtin e tij. Nuk ishte si të më mungonte në këtë aktivitet, edhe muzika e tij plot emocione dhe ngjyra. Virtuozi i violinës Oleng Cezari mbajti të mbërthyer publikun Gjirokastrit me krimtarinë e disa prej emrave më të mëdhenj të kompozitorëve italian. Ishte një repertor që fillonte me meloditë e filmave, vazhdonte me meloditë e filmave italiane, me të cilat unë personalisht kam pasur të bëj. Kam treguar edhe historitë që kam pasur me Ennio Morricone, me Tornatore, do të thënë historitë që kam përjetuar unë me këto kompozitorë që pastaj kanë fituar çmimet Oscar. Ne tani jemi bërë jo vetëm komshinjtë më të mirë që kanë italianët, por jemi bërë dhe vëllezërit më të mirë që ata kanë, sepse ata tani po na kthejnë qokën, janë gjithë këtu ne. Kjo është për sa përket pyetjes parë. Për sa përket pyetjes dytë, që ata që po hikin nuk është se hikin, kërkojnë diçka, siç kemi shkuar të gjithë në kërkim të një gjëje të bukur nëpër botë. Domethënë, ne vim gjithsesi nga 5 dekada mbyllje totale, burg total. Më në fund kemi 3 dekada në të cilat ne mund të shpalosim vlerat e tona dhe të përfaqësojmë Shqipërinë nëpër botë. Se në këtë moment un po bëj këtë, po e bëj për Italinë, po bëj edhe për Shqipërinë më në fund. Dhe Shqipëria ka filluar të bëjë këtë gjë, të përdori artistët e saj si ambasador kultural nëpër botë. Dhe për këtë jam shumë i lumtur. Me një koncert. Po e bëra një premtim sot këtu edhe besoj se do t'ja dalë të bëj gjithë grupin këtu. Jam shumë i lumtur për këtë koncert këtu në Gjirokastër në teatr, nuk e njihja këtë teatr, këtë perl të vogël këtu në Gjirokastër, njihja vetëm Kalan me atë publikun e madh, me festën që bëhet që do bëhet prapë të vit, më thënë. Kurse këtë teatrin nuk e njihja dhe tani më në fund e hap fjalën për gjithë artistët e Shqipërisë në Gjirokastër ka një super teatr. Hajdeni dhe zbulojeni. Pjesë e këtij aktiviteti u bë edhe dokumentari i kushtuar ndërtimeve italiane në Gjirokastër në fillim të viteve 900, i titulluar Çatitë e kuqe në qytetin e Gurt. Iniciativa për krimin e ndërmarrjeve sociale në Dropull duket se po rezulton e suksesshme. Në kuadrin e projektit sociale u zhvillua në Dervician të Dropullit një aktivitet me temë Zbulo Dropullin, ku gratë e zonës tregtuan prodhimet e tyre tek vizitorët e shumtë të ardhur nga Greqia. Gra nga Derviciani, por edhe nga fshatat të tjera të bashkisë së Dropullit, ishin protagoniste të aktivitetit Zbulo Dropullin. Gra nga Derviciani, por edhe nga fshatat të tjera të bashkisë së Dropull, ishin protagoniste të aktivitetit Zbulo Dropullin në gastronomi, artizanat e në fushat të tjera të zhvillimit të turizmit, në kuadër të projektit sociale. Për disa muaj këto gra po trajnohen sistematikisht, duke arritur tashmë në fazën e fundit të krijimit të ndërmarrjeve sociale. Projekti Sociali është një projekt i delegacionit evropian
të cilin e zbaton Bashkia e Dropullit. Ka si qëllim krijimin e ndërmarrjeve sociale nga gratë dhe të rinjtë e Dropullit, si një alternativë ndaj aktiviteteve të paligjshme të kultivimit të kanabisit. Aktivitetet kryesore të programit janë rinovimi i një qendre sociale ku rinovua shkolla e vjetër e Dervicianit, e cila do të krijoj lehtësira tek bizneset sociale që do të krijohen. Gjithashtu do të krijohen 5 biznese sociale, ndërmarje sociale, të cilat do krijojnë mundësi punësimi për njerëz vulnerabël, njerëz gratë dhe të rinj, ose njerëz me aftësi të kufizuara, të cilët do të shfrytëzojnë kulturën, trashëgimin kulturore, turizmin e Dropullit dhe do të krijojnë një ekonomi. Madje, ky aktivitet vërtetoi më së miri se potenciali turistik në gastronomi dhe në artizanat është i jashtëzakonshëm dhe me shumë interes ekonomik për gratë e Dropullit. Sot këtu kemi dalë në pjatësën e fshatit Dervicjan, kemi ndjerë trapezet me loj gjellëra dhe produkte që gatuajmë neve gratë e Dropullit dhe të fshatit Dervicjan, duke pritur kështu edhe turistët të kalojnë në fshatit tonu, të shikojnë gjellërat tona edhe të kaloj dhe turizmi në këto vëndet e Dropullit që është një vënd i përparuar. Sot promovojmë produkte tona të Dropullit karakteristike. Kemi bërë ëmbëlsira luge, zhdologi, likere, bireke, raki, ver, ato që prodhojmë bio me duar tona. Juve tani, në qëfar qëmimi ishtë të bërë? Me qëmimi normal. Ka interes? Ka interes, ka lodhje, po ne mjaftojmë që të kënaqim njerëzit, të shesim edhe të kupëlqejmë. Nuk munguan në këtë aktivitet edhe sejtare nga qyteti Gjirokastrës. Kemi ardhur nga Gjirokastra në këtë aktivitet kaq të bukur që e organizon Bashkia Dropull. Çfarë tregtoni? Neve jemi prezantuar sot me krimet artizanale, janë krime të veçanta, të inspiruara nga motivet folklorike, nga natyra, nga arkitektura e zonës Gjirokastër dhe gjithë rreth i saj. Edhe meqense jemi edhe këtu, kemi sjellë edhe një punim të veçantë, e cila përfaqëson edhe të bukurën e Dropullit, e cila është nusja Dropullite. Po, i punojmë në shtëpi dhe paraqitemi në aktivitete në panajire të gjashme si ky. Ka pasur interes në panajire të tjera? Pa tjetër që interesi është i dukshëm nga turist, nga vëndas, të gjithë e duan të bukurën, pa tjetër që e bukura kur prezentohet nga të rinj, nga zonja, duar arta, atëre ajo me vlerë akoma dhe më shumë. Rreth 7 autobus me vizitor të ardhur nga Greqia kurorëzuan me sukses këtë aktivitet. Miqtë e ardhur shprehën interesimin e madh për produktet e grave Dropullite, të cilat tashmë janë më së të bindura se sipërmarrja në fushën e traditës e ka suksesin të garantuar. Dita botërore e mjedisit përkujtohet në 5 qershor të çdo viti për të kujtuar njerëzve rëndësinë e natyrës për të rritur ndërgjegjësimin e tyre, si dhe për të ruajtur mjedisin për një të ardhme më të mirë. Në kuadër të ditës botërore të mjedisit, Inspektorati i Shëndetit në qytetin e Gjirokastrës thekson rëndësinë që ka mbajtja e një mjedisi të pastër, pasi ndikon drejt për së drejti në shëndetin e secilit nga ne. Drejtori i ISHSH-s në Gjirokastër, Edi Sinoj Meri, në këtë ditë simbolike për mjedisin e vëtheksin të këndërgjësimi që secili nga ne duhet të ketë për mbajtjen e një mjedisi të pastër për një jetë sa më të shëndetshme. Është një ditë që ka për qëllim të saj sensibilizimin e gjithë popullit apo popullatës në mbar botën për të organizuar qoftë tema apo qoftë edhe sensibilizim për pastrim një mjedisit apo qoftë edhe për sensibilizimin e mbajtjes çdo secilit prej nesh mjedisin pastër. Ne si institucion, pra Inspektorati Shtetëror Shëndetësor, sot në këtë ditë kemi ndërmarrë një aksion pranë institucionit tonë, ku së bashku me gjithë punojësit kemi pastruar mjedisin përreth nesh, ku me këtë qëllim i bëjmë thirrje gjithë popullatës të mbajë pastër mjedisin dhe vendin ku jeton. Sipas statistikave të Institutit të Shëndetit Publik, qyteti Gjirokastrës njihet si një nga qytetet më të pastra në vend.
do doja të bëja me dije një lajm të mirë që në bazë të statistikave që ne disponojmë në Gjirokastër, mbetet një nga qarqet apo qoftë edhe një nga rrethet përsa i përket hoteleri turizmit që ka një pastërti absolute në gjitha ato statistika dhe në gjitha ato inspektime që ne kryejmë vazhdimisht në punën tonë të përditshme. E njohur nga Asambleja e Përgjithshme e OKB-s që në vitin 1972, çdo vit në 5 qershor, institucione të ndryshme, organizata mjedisore, por jo vetëm, organizojnë aktivitete dhe aksione të ndryshme me qëllim rritjen e vedijes rreth çështjeve që kanë të bëjnë me mjedisin, për të nxitur pse jo dhe veprimet individuale të gjithë secilit nga ne për të arritur ndryshime pozitive në mbrojtjen e mjedisit. Apelet në këtë ditë vijnë për kujdesin e mjedisit dhe të shtimit të gjelbërimit në qytet edhe nga qytetarët. Ekosistemi pasur dhe biodiversiteti japin përfitime jo vetëm tokës, por edhe shëndetit dhe jetëgjatësisë tonë. Në ditën ndërkombëtare të mjedisit, qytetarë Gjirokastrit shprehen se duhet të ndërgjegjësohemi më tepër për kujdesin e ambientit që na rrethon. Mbjellja sa më shumë luleve dhe pemëve dhe mbajtja e higjienës janë alternativat e vetme në këtë kohë kur toka po njeh ngrohje globale. Mundojmë mbaj pasër ambientin rreth shtëpisë, ujin ta kemi të pasër. Keni hapësira për mbjelljen e pemëve, luleve, si kujdeseni? Jo, zakonisht mirë, kujdesem. Me ujë, me krasitje, me gjitha, e mbaj pasër ambientin. Sa e rëndësishme është të kujdesemi për mjedisin që na rrethon? Kujdesemi gjithë, sepse tani ka probleme me ngrohjen globale, dhe duhet të kujdesemi gjithë. Më tepër neve duhet të kujdesemi, mos edhim veturinë, mos lëm asgjë rrugëve të hedhim në vendet e caktuara. Ne vezim se ku jeti, hedhim me të sheshët. Sa të ndërgjegjshëm? Sa të ndërgjegjshëm? Jemi shumë të pandërgjeshëm, vetëm ne populli. Përshkerit duhet të mire, jo masa, po masa të rënda. Mbjellit pëmve, sa më te për të mbjellim, aq më mirë është. Se thoshe një fjalë popullore, bollën të parët të ëngrëm neve, tani do mbjellim ne të hanë të tjerë, për fëmijët tanë. Neve fshim, lajmë për jashtë palatit që kemi atje, unë mbjell lule po smilën, sepse vinë fëmija. Mundohem nga vitin e vit më mirë. Juve në çfarë mënyre kujdesini për mjedisin? Për jeshiloku, a në banë lullet, që të në japin oksigjesa më shumë. Edhe më bukuri për natyre tonë, për Gjirokastër në e dashur tonë. Higjena është nevojshme kujdesi? Pa tjetër, pa tjetër, duhet ka të tërë. Diskutohet ajo që duhet ka të tërë, po vështirësit e jetës të qoj dhe atje. Sa e rëndësishme është për shëndetin? E para. E para për shëndetin. Pasta janë të tjerat. Në një ditë në javë bëni pastrimin e fshatit të rrugëve. Shkolla 8 vjeçare që i kene fshat, organizohi pastor dhe gurë, një ditë në javë lyeni një mërë, i ikën këto tradita, jo këtu, po na ikën edhe në fshat. Pra ndaj të them që këtu është për të ulëritur. Ikë shiko tani kazanët e plerat e pash, to, i mafra. Shiko e tani lokalet, e merë tjetëri e hetë nga dera. Duhet shikë ligjit të bjerë mbi këtë punë. Interes më të shtuar ka patur vitet e fundit për mbjelljen e luleve, si për ambientet e brendshme, ashtu edhe të jashtme, të cilat përveç zbukurimit të mjedisit, janë edhe pastruese shumë të mira të ajrit. Njerëzit janë shumë të interesuar për të ble lule, sepse lulja të pastron ambientin, të zgjat jetën, është një kënaqësi të mirësh me lule, duhet të mbjellim lule sa më shumë. I blenë për ambjente brënda, po shumë i blenë dhe për ambjente të jashtë. Sot në këtë kohë që është ndojtur ambjenti, duhet të mbjellim sa më shumë lule, sa më shumë pëmë. Dita ndërkombëtare mjedisit është caktuar në vitin 1972 nga Asambleja e Përgjithshme e OKB-s, në mënyrë që njerëzit të ndërgjegjësohen që të zvoglojnë nivelin e ndotjes globale. Investimi u sjell si të ri në Gjirokastër dhe vendosja hidranteve, po lehtëson punën e shërbimit të zjarfikës, ndërkohë që pranë në këtij institucioni së shpejti pritet të mbërin edhe mjete të reja. Shërbimi zjarfikës Gjirokastër ka nisur marrjen e masave përgatitore për sezonin e verës si shkak i temperaturave të larta. Kjo ndodh njëkohësisht me fillimin e sezonit turistik dhe me zhvillimin e festivalit folklorik kombëtar. Lidhur me këtë tematikë është prononcuar kreu i këtij shërbimi Pëllum Shalari për mikrofonin e televizionit ton. Ai ka pohuar se janë ngritur ndërkaq dhe grupet përkatëse vullnetare me punonjës të bashkisë Gjirokastër.
Shalari ndërkaq ka shtuar se në lagjet e sipërme të qytetit dhe në zonat rurale janë marrë masat për vendosjen e hidranteve si shkak dhe i projektit ujësjellësi të ri dhe janë në pritje të një mjeti për të evituar akoma më shumë rastet e vatrave të zjarreve. Që janë vendosur hidrantet në lagjet e sipërme të qytetit, neve bashkë me drejtorinë me shërbimin me shefin e perandalimit kemi marrë të gjitha masat duke bërë në çdo subjekt duke bërë sensibilizimin e tyre dhe duke marrë masa për mjetet mbrojtëse në këtë stin. Lagjet e sipërme të qytetit, sepse përgatitemi edhe për festivalin folklorik të Gjirokastrës, neve kemi një mjet që kemi sajuar për të ndërhyrë në rrugicat e ngushta të pazarit karakteristik dhe për të dhënë ndihmën e durë në çështën do të na diktoj emergjenca e që mund të krijohet. Zonat rurale me të gjithë administratorët neve gjatë këtij muaji në bazë të një urdhri të përvitshëm të kryetarit të bashkisë, kemi dërguar shkresat e bashkëpunimit dhe do të organizojmë takime të sensibilizuese dhe trajnuese me të gjithë aktorët që operojnë në këto njësi administrative, me kryeplejtë, me grupet e interesit, me drejtorinë vendore të policisë dhe me policinë bashkiake. Këto mjete që kemi në organik, ne mundohemi që këto mjete të mbajmë në gatishmërinë në më të mirë e mundshëm, pasi falë një tenderimi që është bërë nga bashkia me operatorët privat dhe ato ne mjetin i kalojmë gjithmonë në kontrol teknik dhe për t'i pasur në gatishmëri dhe aktualisht sot që po flasëm me këto mjete që kemi dispozicion, me këta punojnë që kemi dispozicion dhe me këto gjitha burimet njërzore, ne realizojmë misionin në më të mirë në mundshëm. Është viti i tretë që po ndryshon përsëri mosha për të përfituar pension pleqërie. Si pas specialistëve të sigurimeve shoqërore, për gratë mosha e daljes në pension do të rritet me 2 muaj çdo vit, ndërsa portofolit të shërbimeve i shtohen edhe 4 muaj të tjerë. Deri në vitin 2029, vjetërsia e punës do të shkojë në 40 vite. Është viti i 8 që ndryshon përsëri mosha e nevojshme për të përfituar pensionin e pleqërisë. Specialistja pranë Drejtorisë së Sigurimeve Shoqërore, Enkelejda Shkurti, ka bërë me dije daljen e moshës në pension të femrave dhe meshkujve në vitin 2023. Ku sipas ligjit respektiv për sigurimet shoqërore, mosha e daljes në pension për gratë është rritur 2 muaj të tjerë, ndërsa portofolit të sigurimeve i shtohen edhe 4 muaj të tjerë. Ligji i ndryshimit të moshës filloi në 2015. Që nga 2015 deri më sot, deri në 2029, të themi më saktë, ndryshimi i moshës është në këtë proporcion, 2 muaj çdo vit. Për gratë momentalisht, kurse për burat do filloj në 2033-shin rritja e moshës së burave. Pra burat dali në pension aktualisht deri në 2033-shin në moshën 65 vjeç, kurse gratë para 2015-s dilnin 60 vjeç, por që atëre deri në sot dhe në vazhdim deri në 2029-ën rriten me nga 2 muaj çdo vit. Pra aktualisht në 2023-shin një grua del në pension 61 vjeç e 6 muaj. Kurse vjetërsia në punë ka filluar të rritet me nga 4 muaj, që do të thotë si vjet që të bëj kohën e plot të punës për të marrë një pension të plot pleqërie i duhen 38 vite. Para 2015-s ka qenë 35 vite. Kjo formul arrin deri në 2029-ën, kur vjetërsia në punë e plot është 40 vite dhe aty stopohet, aty qëndron. Mosha vazhdon të rritet deri në 2055-ën, ku do bëhet barazia midis moshës së grave dhe të burrave në 65 vjeç. Specialistja pranë kësaj drejtorie ka bërë të ditur njëkohësisht edhe kontributet që duhet të ketë çdo individ për të plotësuar vitet e plota të punës. Aktualisht, vjetërsia në punë duhet të jetë 38 vite, ndërsa deri në vitin 2029, kjo vjetërsi do të shkojë në 40 vite punë. Me 15 vite, në qoftë femër, qoftë mashkull, bën kushtet për të hyrë në pension. Pra, një mashkull me 15 vite, 65 vjeç, në 2023-shin del në pension. Një femër me 15 vite dhe mosha 61 vjeç e 6 muaj
bën kushtet për të dalë në pension. Në qovë se kërkon vjetërsi të plot pune, i duhet 38 vite pune. Përfunduam këtu të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndajemi duke i uruar shikim të këndshëm të programeve në ditë.